Gazetarja jonë Drita Dajollari është rrethuar nga tifozët të cilët presin të filloj festa, të filloj ndeshja, se tashmë nuk kemi asgjë për të rrezikuar në European. Jemi e dim tashmë, po unë e përshëndes edhe një herë Dritën e cila na sjell atmosferën. Drita, tifozët që ke janë ata që do të hyjnë në stadium apo jo? Jo, ashtu. Përshëndetje Birkena edhe një herë për nga kjo lidhje e drejtë për drejtë. Unë jam në mesin e këtyre tifozëve, me të cilët po parrit të ju dëgjoj shumë pak, por gjithsesi do mundon të flasun së bashku me tifozët edhe për të na thënë se çan ndjejn ata sot. Mund të na thoni nga vini dhe çan ndjeni sot? Ne vim nga Tetova dhe shumë festa është për të shumë. Do gjej këtu. Ka një zhurmë në fakt në komunikim, sa duket synë edhe erë ndoshta për stadiumit. Ka presim sot nga kjo ndeshje? Nga kjo ndeshje presim vetëm fitore dhe vazhdojmë tutje si së përhet me fitore. Forca Shqipëria! Forca Shqipëria! Forca Faleminderit shumë. Ja po jam unë në mesin e këtyre tifozëve të cilët sot po ndjekin ditën nga afër. Mund të na thani nga çfarë vendi vini sot? Nga cili vend vini sot? Nga Pea, nga Kosova. Keni arritë të gjeni bilet për të parë ndeshjen nga afër? Po, kemi arritë, kemi ardhur shumë rëm, edhe unë jam duke zhyruar intervistën prej juve. Përshëndesim të gjithë plus. Ardhen e Gjermania. Përshëndesim plusi. Ardhenin e përshëndesim. Kosova është zemra e Shqipërisë. Mos shoni dje. Okej, mos shoni. Kosova të tërë zemra e Shqipërisë. Më bëhet shumë qefi që jeni tifozët nga më të mirë. Faleminderit shumë. Brikena, unë kam dhe një tifoz tjetër sot që jam prezentu. Si që vërshini është i veshur. Nga cili vend vini sot? Vinë nga Kosova, nga komune e Shtokut. Së ka shtyrë sot të vije këtu sot? Por dha? Së ka shtyrë të vishë sot këtu përveç ndeshjes? Unë gjdo ndeshje që bëtë vishë, jam simpatu si regullë, e du shu komptarën tërën, kjo është komptarën bi komptarën, sepse lunë Shkodra, lunë Mirdita, lunë Tirona, lunë Kavaja, lunë Elbasoni, lunë Prishtina, lunë Tetova, lunë Shkupi, dhe thotë kjo është komptarën, gjithë komë shqiptarë. Po ti ka e mbështet më shumë, nga të takë të trevat, ka e mbështet më shumë, apo je ti pëzi gjithë komptarët shqiptare? Urna? Je ti pëzi komptarët shqiptare ti, ka të shumë? E du shumë që është kuqizënjet, jënë më të mirët, më të dashët, më të shtrejt, jënë kënaria kome dhe bashkëtarisë, o shpirti kombit. Në ta kishë mundësi të ashosh nga afrë të ishën, do jeshë brenda stadiumit? Po, këtu që dy vargje, sëllë, gjëve të mësëllë qemi bashkë, për shdo herë, shqiptarë dhe me qenë një. Jemi një, e si jemi dy, jemi një, jemi shqiptarë. Jemi një me një zemër, jemi një, kemi një emër, jemi një, jemi shqiptarë. Jemi një me një kulturë, jemi një, kemi një lipë në murë, jemi një, kemi një përthomë, jemi një, kemi një nënë, nënë Shqipëni, nëpë komi shqiptarë, rëpë Shqipëria bashkuar. Një faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Si që po e shep, Brikena këtu, sa po ka filluar edhe atmosfera me këngë dhe me zemër, të gjithë janë sot kuqizin, të cilët me zi po presin të shohin e ndeshjen e nga afër, si që po shenë edhe ju, është një atmosfere, jashtë zakon shmetu, e cila një fisë ka filluar. Do e që shenë me edhe pak atmosferën, është ora vetëm, s'ka shkuar akoma 19, jemi 2 orë para ndeshjes, po pa tjetër tifozët janë ndedur, si të duke ty vetë atmosfera, Drita, duke patur parasysh që thamë vinë nga të gjitha vendet, nga Kosova, nga ja, edhe vajzat, janë tifozë, është e pa mundër. është e pa mundër mos bëjmë i pjesë. Besoj, Brikena, po eshini dhe ju vetë atmosfera cila po ndodhe tu, më të them që është një nga atmosferat me të jarë zakonshme cila ka ndodhe dhe një më tani. Si shtam edhe në fillim, kjo nuk është vetëm një ndeshje, është më shumë sësa një ndeshje e cila po ndodhe sët. Të feste kemi që nga e premta, por do fillojmë të mbështesim për herë kombëtare në shqiptare, ajo cilën do mendo jemi në çdo hap me ata, në çdo sfidë me cilën do të kenë, ne do jemi për herë mbështetës të kombëtare shqiptare. Por që tani besoj që janë duke festuar, sepse ka muzikë afër stadiumit, të gjithë na tregon në një detaj, çfarë ke vënë re që po ndodh tani të paktën 2 orë para se të futen edhe në stadium, se besoj organizimi do të nisë më herët se ora 20:45 kur edhe fillon ndeshja. Na trego pak. Unë mund të them që deri më tani, dhe më përherën, kur kanë ardhur tifozët këtu, e kanë dirë më shumë një obligim që... Përshëndetje, si e? Përshëndetje. Si kalon i sëtë? Shumë mirë. Nga cili vend vini? Nga Elbasani. Edhe si të duket sot atmosfera? Shumë e bukur. Do të kënaqeni sot? Po ti e gjithë. Si e arë për të festuar apo për të parë ndeshje? Për të festuar dhe për të rregulluar pak gola varazhin. Faleminderit shumë. 06 marrë ndeshje.
pastilet shumë. Edhe mirë rezultate kishim. Për kena si shpo është edhe më tifozit e kemi të zjarë sot, me cilët nuk po më lëna të japim një intervist. Isha duke thë në fillim që në këtë ndeshjet, në krasim në ndeshjet e tjera me cilat kam pasu mundësi ti ndjeku, sot të mërë jemi më të qetë, të mërë sot kanë ardhë më shumë për fest, sa për të përcjell një ndeshje apo të për të shohur rezultatet. Kemi frikën që nuk do të shkojmë në Europian, tashmë ndaj e quajtëm fest, sepse edhe organizimet që janë... Nga që është siguruar edhe si duket edhe tifozët janë më të qetë edhe thjesht tani kanë ardhë që të festojnë edhe të japin përkraj edhe më të madhe Shqipërisë për ndeshjet me cilat do të kenë, sepse me ishët farohet sa do që tjetër rezultati ati o thjesht të ndimojmë për pikët të jenë në grupin e parë, sepse kualifikimin neve e bëm dhe kjo nuk do të na prish puna si gjatë. Tash më trego pak, duke cikur janë mbledhur gjitha, po ende mund të mungojnë shumë, sepse unë shoh pastaj që ka shumë njerëz, besoj tifozët kanë filluar që të vinë, apo jo, janë tifozët që do të qëndrojnë jashtë dhe do të ndjekin jashtë ndeshjen, apo janë ata që kanë arritur të gjejnë biletat dhe të jenë pjesë e shfaqjes, unë po e quaj edhe shfaqjes, se tashmë do të ketë performanca në stadium. Por të siguruar një bilet kësaj ere ka qenë shumë e vështirë, si që tini dhe ju vetë, por si duket të do kemi tifozë që do jenë edhe brenda, por edhe jashtë, duke i ofruar sa më shumë mbështetje Shqipërisë sot. Si që po e shini tani më edhe jam bledhur, e kam filluar që tani ta festojnë, me këngë, me vale, dhe të veshur ku që nëzim për të mbështetur sa më shumë. Po, tani unë e dishtë... Tani, përse jemi pak më erët, kam filluar që të mblidhen edhe të shkojnë në drejtim të stadiumit ati ku të ta shojnë ndeshin nga apër. Nuk mungojnë të gjitha grupë moshat, pas të e shoj që ka edhe fmi të shoqëruar me prindrit, unë drita ty duat të të falenderoj për gjitha detaje që përcolle, po ndoshta kamera edhe pak mund të nga tregoj se qëfar bëhet dhe si është atmosfera në afërsi të stadiumit. Ne kemi vetëm fest sot, nuk kemi rrezikun që mund të përjashtohemi nga europiani, kështu që besoj lumturia është edhe më e madhe ndihet krahasuar me ndeshjet e tjera. Ndoshta edhe nëpërmjet kameras mund të tregojmë diçka për publikun që na ndjek se si është atmosfera afër Air Albanias, aty ku edhe jeni pozicionuar ju. Nuk e di sa është e mundur, se besoj që duhet të jetë me shumë tifozë aty. Publikena, unë po e kaloj linjen tek operatori Enea, i cili do t'ju njoftoj edhe pak me pamje dhe me atmosferën e cila po ndodhe tu, sepse që të flasë është e pamundur, sepse kam tifoz dhe nga mrapa, të cilit komentojnë dhe përtasi me zemër, por ja kaloj nga linjen tek Enea me pamje të tjetë, të cilit do t'ashini edhe më te për anin. Falenderoj dhe ju për të lidhje të drejt për drejt dhe të festojmë sot dhe i urojmë shumë sukses e komtarës. Falenderit ty, shumë falenderit, shpresoj shumë në fakt që edhe pse nuk kemi në netet e kësaj ndeshje, të paktën kemi mundësin të fitojmë sepse festa do tjetë edhe më e madhe nëse shifrat e fitores do tjenë për Shqipërinë. Falenderoj, drita, dua që e ne janë, ndoshta ndimoj pak me pamjet se jo, të shojmë se si janë mbledhur të gjithë shqiptarët për të festuar, nuk mungojnë elementet që tregojnë mbështetjen që kemi ndaj Shqipërisë, ja, këto janë pamjet para se të fillojë ndeshja me ishujt Faroe, janë është atmosferë e zakonshme sot. Unë dhe thashë që në nisje që luma ata që kanë mundësin tjerë në sot në stadium, sepse do të ketë një shfaqje të jashtëzakonshme. Gazetarja Drita Dajollari na përcolli atmosferën, na solli edhe një lidhje të drejtë për drejtë që në fillim në fakt që do të ketë një shfaqje nga ata që janë pjesë e ansamblit të Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, kështu që nuk do të mungoj patjetër festa ditën e sot. Më shpresoj të jemi të lumtur edhe pas ndeshjes me ato që mund të jenë shifrat e fitores. Unë ju falenderoj që shëndruat me ne, sigurisht ju do të takojmë sërish nesër në 17:50 që ndroni me Vision Plus.